Kam dëgjuar se pjesa më e mirë e jetës është fëmijëria. Kjo periudhë kur i gëzohemi rritës sonë. Gjithë kjo periudhë ka që bukur e jetës sonë është e mbushur me plot ngjyra. Por nëse nuk do të ekzistonte e shenjta shoqëri, atëherë këto ngjyra nuk do të vërejshin. Secili nga ne fëmijët ka një copë dielli në vete. E gjithë kjo nuk do të dukej kështu, pa dashurinë që ndjejmë për njëri tjetrin. Sot gjatë pauzës së drekës, shoqja ime u zhduk pa pritmas nga sytë tonë. Ishim shumë të friksuar se ku do të mund të ishte ajo. Më vinin shumë pyetje në kokë, mendova se edhe ajo do ishte po kaq e friksuar nga ne. Ajo kishte shfrytëzuar dritaren e klasës për t'u larguar nga shkolla. Dolëm e gjithë klasa në kërkim, njoftuam edhe mësuesen, edhe mësues të tjerë në u bashkuan në kërkim. Fëtyra se cilit ishte frikësuar, pas disa minutave e shikova mësuesen tonë që më bënd të përdore shoqen time. Edhe ajo duke e frikësuar, ne të gjithë vrapuam drejtë shoqes sonë për përqafim. Edhe ajo na përqafoj të gjithve. Më dukë si kur dëshirante të kërkon të falje. Ne ishim të lumtur të gjithë që ajo u këthyje për sëri në mesin tonë. Kjo dashuri bën që t'i japim kurajo, t'i dalim në ndihë e t'i japim bështetje gjdo kujt që ka nevoj. Unë djej dashuri të pa kusht për se cilin fëmi. Shoqja ime e ngusht është e ëmbël, me zemër të qiltër, bile-bile edhe me humor, me të cilën kaloj qastet më të bukura të jetësime. Të ndihmoj dikujt në nevoj është ndjenjë e papërshkrueshme e cila më mbush plot jetë. Unë kam dashuri sa e gjithë bota për shoqen time. Shoqja ime duhet të gëzoj të drejta të plota dhe të barabarta me të gjithë fëmijët e tjerë. Shoqja ime është motivim i jetës time.